Javën e 30, dy skuadrat vendase, Skënderbeu mposhti 2-1, një rival direkt si Byli, si Probjektivi mbjetes, po ashtu fitoi 2-1 edhe Apolonia përballë Kastriotit. Për diskutuar për këto takime, do zhvillojmë intervistë me specialistin e futbollit Përparim Dejiu. Zoti Dejiu, përshëndetje. Përshëndetje Drilo. Ndeshje interesante bëjnë edhe më të bukur garën në fundin e tabelës së klasifikimit. Kastrioti me këtë disfat duket se rrezikon shumë. Ky kampionat ka veçantën e tij, bukurinë e tij, sepse kemi të njëjtën garë që zhvillohet për titullin kampion, ku përfshin 4 skuadra apo edhe 5 skuadra nëse Tirana sot do të jetë fituese, por njëkohësisht kemi edhe 4 skuadra që luftojnë fort për mbijetesën. Këtu më pak shanse ka Apolonia, por vlen për të përgëzuar për atë futboll që po zhvillon dhe po jep bukuri dhe fundi tabelës. Dua të dalim pak tek fitoria e Apolonisë që e fut Kastriotin në vështirësi. Ju si e pat këtë takim? Ju më parë kishit Sulmuesin Gjata në intervistë, është një nga talentet e Sarandës, unë kam ndjekur edhe në kategorinë e parë, është një lojtar që premton, një lojtar që ka të ardhme, por Apollonia është ndërtuar në elementin e ri. Mu duk mjaft interesante kjo ndeshje për vetë faktin që Apollonia nuk lëshon. Nuk lëshon dhe Apollonia besot deri në fund, derisa mundësitë e matematikës e lejojnë këtë. Më pëlqen entuziazmi, më pëlqen serioziteti, ashtu siç paraqitet edhe sot Kastriotit, një lojë plot vendosmëri, një lojë plot luftë, dhe u shpërblyen me fitoren. Pashka mungesave të Kastriotit, janë të pajusifikueshme edhe për pozicionin që ka Kastrioti, pashka se është 3-4 pikë larg nga Bylis apo Skënderbeu, pak më shumë. Mirë, Dejiu, si ke parë paraqitjen e Mario Gjatës, por edhe futbollistëve tjerë? Apolonia ka një brez lojtarësh që kanë bërë paraqitje mirë, edhe portieria Rizaj. Ka disa talente ku klubet e mëdha superiore mund të peshkojnë aty? Patjetër, Apolonia ka mjaft lojtar premtues, është dhe filozofia e klubit, filozofia e presidentit, sepse si Gjata dhe portieri Hariza më përpara, kujtojmë shumë element që kanë fuqizuar ekipet më me pesh në kampionatin shqiptar, por edhe janë transferuar jashtë. Është një politikë që ka qenë frytëdhënëse nga ana ekonomike për presidentin, por ka dhe anën tjetër negative, se duke qenë një ekip me lojtarë të ri, mungon përvoja që duhet të jetë gjithmonë evidente, si për peshën që ka superioria, por mos me qenë të vendet e fundi si që është Apolonia. Përsa i përket këtyre dy elementve, unë e theksovë parë, i kam parë dhe vjetë në kategorinë e parë, janë element mjaftë premtues, Gjata ka qenë jo vetëm deshën e sot me gërshënues, por ka qenë një lojtarë që e kanë zirë ka palta gjithmonë Apolonin, ka qenë një lojtar që ka spikatur, ashtu si dhe portieri Harizaj me talentin e ti, ka qenë evident dhe spikasin gjithmonë. Mirë, zoti Dejiu, dua ndalim edhe tek Skënderbeu, arriti një fitore befasuese përballë Bylis dhe një rival direkt për Objektivin mbijetesë, ngushton në 3 pikë diferencën. Si e bën garën kjo fitore e Skënderbeut? Jo vetëm se ngushton diferencë, po Skënderbeu ka javë që jep tonin, si me lojën, si në kupë, por ndeshën me të utën, meriton të diçka më shumë u mund, por është ky Skënderbeu që po ka vazhdimësi me lojë, ka prodhuar lojë, dhe natyrisht të dhënë prodhimi i lojës jep dhe rezultatët se që ishte sot me rival direkt. Është një punë mjaft e lëvdrushme edhe për trajnerin Memelli. E shoh Skënderbeun që do të jetë një Skënderbeu që luftojë deri në ndeshjen e fundit për mbijetesën. Një Skënderbeu i bukur në këto javët e fundit. Dejiu, ke ndonjë koment për Vangjelin, një lojtar i ri i perspektivës që ka spikatur në këtë fushat? Vangjeli e tregoi edhe sot vetëm me si golshënues. Përmend edhe Berishën që edhe Berisha është abonuar
të javë të fundit me golin. Është një ekip simpatik që ka gjetur harmonin edhe në drejtimin e MML-it. Janë një ekip që e kanë hequr atë trystin duke qenë në gjithmonë të javët e fundit me Apollonin mbyllin tabelën e klasifikimit dhe janë shliruar nga ajo ngarkesa siç mund të jetë Kastrioti apo Bylis që të shpëtojnë. Ato gjithmonë janë maksimumin për të arritur këto dhe pse jo dalin nga tabelës mos rrezikojnë nga kategoria. Mirë, dhe ju batuta e fundit për dy ndeshjet që u zhvilluan, sepse janë tre takime të tjera shumë pikante në javën e 30 të superiores, që do të vendosin dhe do jenë përcaktuese sa i përket rrugëtimit drejt titullit kampion. Batuta e fundit është që më përpara në kampionat të tjera kemi pas duele si për titullin kampion ashtu dhe për mos më rënë nga kategoria, tani nuk mund ta themi duele, por është 4 apo 5 skuadra si lart ashtu dhe për mos rënien. Në bukuri kjo jep bukurinë këtij kampionati. Ju falenderoj që ishe pjesë e Sport Magazin.